Sistemi i frenimit në makinë është një nga sistemet më të rëndësishme të sigurisë. Ai shërben për të ngadalësuar ose ndaluar mjetin në mënyrë të kontrolluar. Përbëhet nga pedali i frenave, pompa e frenave, alkooli i frenave, tubat e frenave, nofullat e frenave, disqet e frenave, ferrotat. Si funksionon? Shtyp pedalin e frenave. Pompa rrit presionin e alkoolit. Presioni transmetohet te rrotat. Ferrotat shtrëngojnë diskun. Rrotat ngadalësohen dhe makina ndalon. Sisteme ndihmëse moderne. ABS e cila parandalon bllokimin e rrotave. ESP ose SS e cila ndihmon në stabilitet. EBD e cila shpërndan forcën e frenimit. Brake assist e cila rrit frenimin në emergjencë. Mirëmbajtja. Kontrollo ferrotat. Ndërro alkoolin e frenave rregullisht. Dëgjo për zhurma ose dridhje gjatë frenimit. Zhvillimi i sistemit të frenimit ndër vite. Mjetet e para kishin frena mekanike. Përdornin leva dhe kablo. Efikasitet i ulët ndalesë e vështirë. Më pas frena me tambur. Më të fuqishme se mekaniket. U bën standard për shumë vite. Më pas frena me disk. Ftohje më e mirë. Performancë më e lartë në shpejtësi të mëdha. Më pas u futën sistemet elektronike. ABS, EBD, ESP, SS. Së fundmi, brake assist, AEB. Frena elektronike parkimi. Integrim me sensor dhe kamera. E ardhmja, palidhje mekanike. Problematikat kryesore të sistemit të frenimit. Konsumimi i ferrotave të frenave. Dëmtimi i disqeve. Mos funksionimi i ABS. Mirëmbajtje e dobët ose e vonuar. Markat më cilësore për sistemin e frenimit. Zimmermann. Disqe frena shumë të mira dhe rezistente ndaj mbinxejjes. ATE. Frenim i saktë dhe i besueshëm. Shumë popullore në Evropë. TR. Standarde të larta sigurie. Cilësi profesionale. Brembo. Super cilësi dhe performancë. Përdoret në makina sportive dhe luksoze. Këshilla të rëndësishme. Mos përdor marka shumë të lira. Montimi profesionist është po aq i rëndësishëm sa marka. Faleminderit.